Ish-kryeministri italian Silvio Berlusconi të përballet sërish me drejtësinë pasi pritet të gjykohet për një tjetër akuzë. Mediat italiane bëjnë të ditur se ish-kryeministri akuzohet për nxjerrje të sekretit shtetëror, ndërsa procesi gjyqësor ndaj tij do të nisë më 15 mars. Sipas prokurorisë, kur ishte kryeministër Berlusconi ka pritur në vilën e tij në Arkore, 24 dhjetor të 2005-s, dy sipërmarrës që i dorëzuan disa përgjime audio të një bisede me Spiro Fassino, në atë kohë lideri i demokratëve të SMA-s, me Giovanni Consorte, ish-kreun e grupit financiar të Unipol. Ky është procesi katër gjyqësor me të cilin përballet ish-kryeministri italian. Tre proceset e mëparshme lidhen me çështën e njohur Mills, për dyshime në lidhje me blerjen dhe shitjen të drejtave televizive të kompanisë mediatike Mediaset, ndërsa çështja tjetër e njohur si Rubi ka të bëjë me akuza për marrëdhënie seksuale me të mitura.